ora 16. Po dëgjoni edicionin qendror të lajmeve në RTK Radio. Në vazhdim, titujt kryesor. Kryeministri Albin Kurti akuzon Serbin për përpjekje në pengimin e preparimit të rajonit në integrimin evropian. Përurimi bazës ajrore të NATO-s në Kosovë të Shqipërisë konsiderohet si element sigurie për Ballkanin Perëndimor. Trazirat në Haiti, bandat lirojnë 4.000 të burgosur shpallet gjendje erzakonshme. Moti me vranësirë dhe intervale me diel, temperatura më lartë shënoj 14 gradë Celsius. Të dashur dëgjues, përshëndetje, jeni me edicionin qendror të lajmeve në programin e parë të Radio Kosovës. Me ju në vazhdim do të jem unë Pajazit Krasniqi bashkë me operatorin e transmetim Bahri Morina. Vazhdojmë gjithsesi me informacionet e përgatitura për këtë edicion. Kryeministri Albin Kurti ka akuzuar Serbinë se po përpiqet të pengojë përparimin e rajonit në integrimin evropian. Në konferencën Diplomacia Parlamentare për Siguri Rajonale dhe Integrimin Evropian Atlantik, organizuar nga Komisioni Parlamentar për Punë të Jashtme dhe Diaspor, Kurti tha se Ballkani Perëndimor është i kërcënuar nga shteti serb dhe se rruga drejt integrimit euroatlantik nuk bëhet e vetme. Raporti Albana Bajramit. Konferenca Diplomacia Parlamentare për Sigurinë Rajonale dhe Integrimin Euroatlantik ka bërë bashkë sot në Prishtinë drejtues të institucioneve të Kosovës e të shteteve të rajonit, deputet të vendit e të huaj, europarlamentar, diplomat dhe përfaqësues të shoqërisë civile. Në hapje të konferencës, kryetari i kuvendit Glau Konjufca tha se rëndësia e diplomacisë është shtuar më shumë për shkak të zhvillimeve globale derisa theksoi se vetë krijimi i shtetit të Kosovës ka marrë shumë përpjekje diplomatike dhe ka kaluar në shumë faza të trajtimit diplomatik. Diplomacia parlamentare për ne do të thotë në radhë parë forcim i miqësive me parlamentet e vendeve, të cilat janë mike për ne, por edhe krijimi i miqësive të reja me deputetë dhe përfaqësues prej vendeve që ende nuk e kanë njohur Kosovën e që jemi të interesuar të punojmë së bashku drejt afrimit të kësaj njohje. Kryeministri Albin Kurti tha se Serbia po përpiqet të pengojë përparimin e rajonit në integrimin evropian, duke i kërkuar vendeve perëndimore që të reagojnë duke i dhënë Kosovës antarësimin në Bashkimin Evropian. Dhe sigurisë së Ballkanit Perëndimor ndërmjet Serbisë duhet të adresohen në të njëjtin çështje duke i dhënë kështu edhe Kosovës statusin e kandidatit në BE dhe antarësimin në Këshillin e Evropës. Në këtë drejtim, ndërsa zëri dhe puna juaj ka pesh. Drejtori i organizatës Frederike Bert Stiftung, Peter Hurelblink, theksoi se është i rëndësishëm bashkëpunimi parlamentar për të përforcuar institucionet e demokratike dhe për të promovuar qeverisjen e mirë si dhe për të mbështetur sundimin e ligjit. Konferenca organizohet nga Komisioni për Punë të Jashtme dhe Diaspori i Kuvendit të Kosovës me mbështetjen e organizatës Frederike Bert Stiftung. Shtetet e Ballkanit Perëndimor meritojnë mbështetje të fortë në rrugtimin e tyre drejt antarësimit në Bashkimin Evropian. Kështu tha sot krye diplomatja gjermane Annalena Baerbock, duke dhënë pa rrezikun që paraqet Moska për stabilitetin e rajonit. Duhet të bëjmë gjithçka që mundemi për të mbyllur krahët që Rusia mund të përdorë politikën e saj të destabilizimit, dezinformimit dhe ndërhyrjes, tha ajo para se të nisej për një vizitë në Malin e Zi dhe në Bosnjë-Hercegovinë. E në Kosovë të Shqipërisë u hap sot baza ajrore e NATO-s e cila do të jetë në funksion të misioneve të Alancës. Presidenti shqiptar Bajram Bega e ka cilësuar hapjen e kësaj baze si një mesazh për ruajtjen e paqes dhe sigurisë në rajon dhe në botë. E kryeministri Edi Rama ka deklaruar se kjo bazë është një rëndësie e cila i tejkalon kufit e Shqipërisë, edhe një raport i gazetarës Albana Bajrami. Ceremonia e hapjes së bazës taktike ajrore të NATO-s në Kuqov, organizuar nga Ministria e Mbrojtjes së Shqipërisë, nisi me performimin e himneve të NATO-s dhe të Shqipërisë nga orkestra frymore forcave të armatosura. Në hapje të ceremonisë, presidenti i Shqipërisë Bajram Begaj tha se kjo bazë ajrore shënon një kapitull të ri në fushën e mbrojtjes së Shqipërisë dhe bashkëpunimit me aleatët, derisa theksoi se ky investim tregon se Shqipëria ka një rëndësi strategjike për aleancën. Nga kjo bazë, ne së bashku dërgojmë mesazhin e fuqishëm të paqes dhe dëshmojmë se NATO është vendosur të mbrojë lirinë dhe sigurinë e aleatëve, duke garantuar mbrojtje kolektive. Konfrontimet politike ushtarake rrezikojnë të përshkallëzohen dhe të përhapen. Dhe kjo u pa më së miri shtatorin e kaluar në sulmin terrorist të Banjskës në Kosovë. Në këtë situatë sigurie globale të paqëndrueshme, ne duhet jemi gjithmonë të gatshëm për të mbrojtur veten dhe për të kontribuar në aleancë për garantimin e paqes, sigurisë dhe stabilitetit. Kryeministri Edi Rama ka deklaruar se baza ajrore taktike NATO-s në Kuqov është e një rëndësie e cila i tejkalon
lënë kufijtë e Shqipërisë, derisa theksoi se kjo bazë do të shoqërohet në vitet në vijim nga baza e re detare NATO-s në Porto Romano. Një bazë e cila është një tjetër element sigurie për rajonin ton të Ballkanit Perëndimor, i cili e dim mirë se është një rajon jo i pa rrezikuar nga kërcënimi dhe ambicjet pushtarake, është njëkohësisht edhe pjesë e ripërtritjes dhe rritjes më tejshme cilësore të flotës sonë ajrore. Generali NATO-s Jean Pablo Sanchez de Lara e konsideroi hapjen e bazës ajrore të NATO-s në Kuqov si një shenjë vlerësuese për Shqipërinë si aleate, por dhe një hap më i madh për ruajtjen e sigurisë së rajonit. Ndërkohë presidentja e Kosovës Vjosa Osmani ka përgëzuar Shqipërinë për hapjen e bazës taktike ajrore të NATO-s në Kuqov. Në platformën e saj X ajo ka shkruar se është hap i rëndësishëm në forcimin e pranisë aleancës së Atlantikut Veriorë në rajon dhe se do të kontribuojë në rritjen e sigurisë. E kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj ka thënë se antarësimi i Kosovës në NATO e bën më të sigurt dhe më të plot Ballkanin. Haradinaj ka uruar Shqipërinë me rastin e hapjes së bazës ajrore të NATO-s në Kuqov, duke theksuar se sa më afër NATO-s jemi më të lirë, më të sigurt, por antarësimi plot i Kosovës në këtë aleancë sigurinë do ta bën të më të plot. Vazhdojmë me informacionet e tjera. Kryeministri i vendit Albin Kurti dhe ministri i infrastrukturës Libor Naliu kanë përcjell nga afër nisjen e punimeve të projektit zgjerimi rrugës nacionale M2 të rrugës Prishtinë-Mitrovicë. Kryeministri Kurti e ka cilësuar fillimin e punimeve lajm të mirë për qytetarët e Prishtinës, Mitrovicës dhe Mexher, ndërsa kritikoi qeveritë e kaluara për neglizhencë të punimeve në këtë segment rrugor. Raporti Majlinda Dodës. Kan filluar punimet në rrugën Prishtinë-Mitrovicë, projekt ky nisur vite më parë. Nga afër këto punime i kanë inspektuar zyrtar të qeverisë. Kryeministri Albin Kurti tha se ky projekt, i cili përfshin rreth 10 kilometra, ka një rëndësi shumë të madhe për qytetarët që frekuentojnë këtë rrugë. Ai kritikoi qeveritë e kaluara për neglizhencë të përfundimit të punimeve. Tash do të kemi rrugë nacionale me dy drejtime, secila me nga dy kursi. Përveç se kursia është 3 metra e 75 cm, do të ketë edhe një kursi ndihmëse anash, e cila është 2 metra. Në të kaluarën ka pasur planet të dopta e përgatitje të pakta dhe zvarritje të gjata. Tash ne kemi shumë përgatitje, punët janë të rregullta me mbikëqyrje dhe me shpejtësi ku nuk do të mungojë angazhimi ynë. Ndërsa ministri i infrastrukturës Libor Naliu theksoi se janë të fokusuar në rëndësinë e cilësisë së punimeve. Ai tha se procesi i punimeve ka qenë i përcjell me mjaft probleme, derisa tha se janë zgjidhur të gjitha problemet me shpronësimet në këtë pjesë. Të kemi sa më shpejt zgjidhje të problemit veçanërisht për segmentin nga pjesa Vushtrisë deri në Lumin e Madh ku jemi këtu për shkak të trafikut të madh. Jemi të vetëdijshëm që kjo rrugë ka qenë rrugë me shumë probleme, është dashur që të shpusim kontratën me operatorin e mëhershëm. Jemi jashtëzakonisht të interesuar që të kemi mbikëqyrje, do të kemi punë cilësore, do të kemi punë të kryme brenda afatit. Rruga Prishtinë-Mitrovicë mbështetet nga fondet e Hoamarës, të financuara nga Fondi Zhvillimor i OPEC-ut dhe Fondi Saudit i Zhvillimit, ndërsa zyrtarët janë zotuar që rruga Prishtinë-Mitrovicë do të finalizohet brenda aktiviteti. Operatori i sistemit të transmisionit dhe të tregut të energjisë mbajti ceremoninë zyrtare me rastin e funksionalizimit të tregut. Me këtë rast u tha se ky bashkëpunim luan rol në zhvillimin ekonomik si dhe ndihmon në tejkalimin e vështirësive në sektorin e energjisë. Arbenita Marmollaku. Kost organizoi ceremoninë zyrtare me rastin e funksionalizimit të tregut një ditë para për zonën ofertuese të Kosovës dhe Bashkimi i Tregjeve të Energjisë Elektrike Kosovë-Shqipëri i quajtur Alpex. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha se ky inaugurim shënon moment historik për sektorin energjetik të Kosovës. Një bashkëpunim i cili luan rol në zhvillimin ekonomik dhe atë të transparencës në sektorin e energjisë, si dhe në transformimin e sektorit ton energjetik në harmoni me strategjin ton kombëtare të energjisë. Thellimi i bashkëpunimeve ndërkufitare është një ndër mënyrat më të suksesshme për të përballur me vështirësitë e sfidat e realitetit të ri në këtë sektor. Ministri i Ekonomisë Artane Rezvan Olli tha se sot kur e përurojnë Alpexin, ndikimet e tij do të shihen edhe përgjatë viteve në vijim. Në Alpexin ne kemi një platformë tregtuese që të siguron eficiencë, konkurencë të shëndosh e transparencë. Në mënyrën se si tregtohet energjia, si formohen çmimet e tregut, gjë që është kaq e rëndësishme për të gjithë ne, sepse këto kanë ndikim në çmimin përfundimtar që e paguajnë familjet e bizneset tona. Rezvan Olli tha se me funksionimin e Alpex po përmbushet një kosht që është jetik për të tërhequr investime në sektorin e energjisë.
të gjitha materialet dhe intervistat ekskluzive tani gjeni në kanalin zyrtar në YouTube RTK Radio. Ministria e Industrisë dhe Tregtisë ka inauguruar Qendrën e Inovacionit dhe Ndërmarrësisë në Fakultetin e Inxhinierisë Mekanike në Universitetin e Prishtinës. Kjo qendër do të shërbejë si hapësire për bashkët për bizneset, ndërmarrësit potencial dhe studentët, të cilët do të kenë mundësi të përfitojnë edhe ekspertizë për hulumtim dhe zhvillim të ideve inovative. Raporti Bardha Shkrelit. Kryeministri Albin Kurti, i cili mori pjesë në inaugurimin e qendrës së inovacionit, e ka konsideruar këtë si një hap të rëndësishëm për të nxitur një kulturë të inovacionit dhe ndërmarrësisë, jo vetëm brenda komunitetit akademik, por edhe në ekonomi e shoqëri. Qendra për inovacion dhe ndërmarrësi do të shërbejë si një rëndësishme e kreativitetit dhe e bashkëpunimit. Do të jetë një hapësirë ku iniciohen idetë, ku sfidat përballen me zgjidhje inovative dhe ku kultivohet fryma e ndërmarrësisë. Për rëndësinë e kësaj qendre foli edhe ministrja e Industrisë Rozeta Hajdari. Ministrja Hajdari bëri të ditur se renovimi i hapësirave, blerja e pajisjeve të nevojshme dhe investime tjera janë rezultat i marrëveshjes mes Ministrisë së Industrisë dhe Universitetit të Prishtinës. Jemi të vetëdijshëm si qeveri dhe si ministri se faktori i rëndësishëm për nxitjen e inovacionit me ndikim në ndërmarrësi synon zhvillimin dhe transformimin socioekonomik të vendit dhe është e nevojshme përkrahja me politika të shëndosha publike, financiare dhe teknike për krijuesit inovativ. Ndërkaq rektori i Universitetit të Prishtinës Qerim Qerimi vlersoi se qendra është një kontribut në drejtim të universitetit modern apo në hap me zhvillimet e shpejta teknologjike. Sipas një studimi të Asociacionit Evropian, 74% e universiteteve kanë inovacionin si pjesë të strategjisë ose të misionit të tyre. Kësaj aspirata jonë natyrshme është të jemi konkurues me të tjerët në arenën më qertë të arsimit lart. Qendra e inovacionit dhe ndërmarrësisë do të shërbejë si hapësire për bashkët për bizneset, ndërmarrësit potencial dhe studentët të cilët do të përfitojnë edhe ekspertizë për hulumtim dhe zhvillim të ideve inovative. Lajme nga bota. Qeveria Haitit ka shpallur gjendje të jashtëzakonshme pasi bandat e armatosura sulmuan një burg të madh në Port-au-Prince duke vrarë të paktën 12 persona dhe arratisin rreth 4000 të burgosurve. Udhëheqësit e bandave theksuan se duan të detyrojnë ndërheqjen e kryeministrit Ariel Henry, i cili aktualisht ndodhet jashtë vendit. Meri me Tahir Ukaj. Haiti është zhytur thellë në kaos gjatë fundjavës pasi një sulm vdekje prurë si bandave në burgun kryesor të kryeqytetit lejoj mira të burgosur të arratiseshin. Mediat atje raportojnë se 10 persona u vranë në këtë, të cilën e kanë quajtur masakër, ndërsa vetëm rreth 100 nga 30.800 të burgosur të burgut kombëtar të Port-au-Prince ishin ende brenda objektit të dielën pas sulmit. Kjo është bërë ditur nga Pierre Esperance, i rrjetit kombëtar për mbrojtjen e të drejtave të njeriut. Qeveria e vendit të Karaibeve shpallë gjendje të jashtëzakonshme të dielën, si dhe shtetërrëthim gjatë natës në përpjekje për të rrimar kontrollin mes një rritje të dhunës, por pavarësisht përpjekjeve nuk ishte asnjë shenjë të uljes së nivelit të dhunës. Udhëheqësit e bandave kanë theksuar se synimi i tyre është që të detyrojnë dorëheqjen e kryeministrit Ariel Henry. Grupet që udhëheqen nga bandat dhe që synojnë të arrëzojnë atë nga pushteti kontrollojnë rreth 10% të Port-au-Prince. Parashikimi i motit. Në vendin ton po mban mot me vranësira dhe intervale me diell, temperatura më lartë shënoi 14 gradë Celsius. Meteorologët edhe për nesër paralajmërojnë mot të vranët dhe me mundësi për rreshtje lokale shiu, ndërsa temperatura më lartë pritet të arrijë 13 gradë Celsius. Dëgjuat edicionin qendror të lajmeve në programin e parë të Radio Kosovës. Faleminderit për vëmendjen. Miru dëgjofshim.